Herelov! Orta irda mojtine dasën, e të dhurova një kajra. Ja, një gur, e qëta pi domina për duket. Një gur tja? E. Gjasht e gjasht! Qash loja? Gjasht e gjasht! Gjasht e gjasht! Gjasht e gjasht! Domino, domino, dopjo gjasht! Dopjo gjasht, domino! Qa kare, pëse më shikoni ashurë? Qa pëtë me i lejuar? Po që dopjo gjashtë? Dopjo fushërë! U dopjo fushërë, dale? Po që dhe dopjo fushërë, është dopjo gjashtë? Are, bjerë se se pash mire, qa kërë? Ore, duhet t'i bëjmë domino të sa një tullë, po lojtë me Melamin i kashë, se s'kupton kësë shiko farë. Radeja! Qa kërë? Nduke se i një që këtë dopjo të punë me dhe! I një që dopjo të punë me dhe! Dëgjo, rrish serios, rrish serios, futet dorën në gjep dhe futet... Jo aqë thellara... Futet dorën në gjep dhe besi kur kenojnë gjara, ik të ashi! E, kuran! Duhet të t'ajap dorën i pari, e, jo t'ja japë është ti, se këshu të regon dopsi, d'akord? D'akord! Ore, mos është dojë vrasës me pages kjo, ore, se si dhjet të tyre. Mbaj një, se si dhjet. Stop! Më duket se paska si e djalin për provokim. Ore, floka po kapuqe ka atë në koka ja. Kësa i rave nuk po shoh asun me lamin, mua më duket si shami plakash. I pasër, hec! Për shëndetje! Më falni për vonesën, po nuk po kombinuja dot papioni me gjaketën. Atere, të prezentojni, Melamin Perati, ka po ka pani? Kam pyetur për ju. Ke pyetur për ne? Dhe qëfar përgjigje ke marrë për ne kur ke pyetur për ne? Që jeni maco. Ore, maco, ku ti thua maco tje? Apo s'ka lidhe maco ku me maco? Jo, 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 më kishtë kuptove, e kam kuptimin maco që jeni tamam bura. Ha, bura. Të një lutem, a ka mundësi të dalim në tem? Do dalësh tek e tek me kërë? Të lutem, po them dalim në tem, të diskutojmë tamam, sepse dhe unë kam ardhur për një halë dhe nuk kam kohë që të miki kohë a kohë. Qërë thotë? Hajde, ullëm një bisedëm, i mi gati, i hekim që, atëhere. Mi hum lobëm, po ja besh shumë të qartë, mua më ka ikur gruaja. Ka i gruja nga mëndja, apo... Ka i gruja! Do me thënë, ka i kur në drejtim të ditur, apo të pa ditur? Ti e divla? Po ti e njef njerëzit i? Po ti e njef gruan të ndërë. Po sigurishme që po. Nuk ka shansë ti i gja jo në drejtim pa ditur, mua. Se e ti qaj bëjë bëjë? Qaj bëjë bëjë? Qaj bëjë bëjë? Herë, qaj bëjë, ha. E marë në celular, edhe i themë, po ku je mu i që t'a di? E dhe gjove... Ore, mos është do një kamera e fshetë kjo se s'ka mundësi për koktime. Edhe nuk ka shanca jo t'i kënë drejtim t'pa ditur, se ka burë kështi. Duket. Ashtu. Duket. Edhe ka shkuar me pushime në Dubaj. Më falë, se unë bëta. Dubaj? Dubaj? Hajde, grua, hajde, grua ja tënde, di ka gjbeka. Të lutem, të lutem, mos ma kujto se iku për një jave ka 6 muaj andej. A, mos ka gje, ka për një lega dhe mos u mërzit. A, për të shumë po them, mos ma kujto ti vazhdojmë prap. Ju lutem, ma silni se më ka futur dhe në borgj. Po pëse? Andej, po e mbaj një 4 sheik, po e respektojnë dhe, si i thonë, po e mbaj në pëllëm të dorës. Pëllëm të dorës? Shpelembe, mo, shpelembe, thua, me pa e mbaj në ajer, mo, në ajer, më mirë. Pa, mam, vidma. Në ajer? Pa, jo ka ko që s'po fluturon tokot e funit. Ajo vetëm tokë përri. Ora, ajo nuk po këthet, po bolë më ndenji. Po, mi më s'ke, nuk rjetë, fakt, këtë drejtë se 6 mujë, sa ka ati 6 mujë? Pa. Po nuk rjetë ka i shumë këtë dira tjetërit, fakt. A shu, ashtu, nuk rjetë gjështë më në dërë tjetërit. Jore, futë shumë borë. A e kupton sa inteligent që qenë këty? Jam, jam, e. Po ti e gjeta, mo. Dhe unë, pikrisht, për këtë kam ardhur, që të masilni. Do, nusëm tje? Po. Hajt. Dhe gjo, kjo do parë në dy këndë vështrime. Aha. Në këndë vështrimin e parë sa paguan,
Dhe në këndë vështrimin e dytë, sa paguan t'ja, bo? Sa paguan? Shumë. Ke foto të gruas, bo? E do foto dimri, foto me ski, apo foto plajë? Dushi. Foto dushi? Ua, që shkrive duke qeshë, ua, sa qesha, ua, qëmar batute, ua, që ke fort. Ky më duke se nuk është larë asë njerë me gruan. Se dhe të këti? A di, që se ku qenë ke magjistar, mo, po nga e bimo që se më larë asë njerë. Që do t'je? Si e larë asë njerë me gruan, po qare, nuk keni uj për dy veta ju, apo qare, që bëni qërë? Falë, falë, po! Se më sushje s'kam fjeta si jenë me kronë! E, ma mjajt e prove. Kujdes, ha? Mjajt e prove, mirë të thotës. Ku pas kemi qenë, mo ku i dini gjitha, po shkërvatit ishit? Ku po shkau, kja po, ku këtë e asjeri? Ku këtë e asun? As ti s'ke fjeta si jenë me kronë tje? Por e këtë gruan tënde, ke kom shia po gruati, bo? Kom, ha? Në ma më qik foto, trego ma foto. Ere, që ka? Ere, me, që është, ere? Që ka, ere? Ere, me, e? Bemi? Që ka, ere, me, koti? Që është, me? E, kush e gjeni po? I pari! Unë e që i pari? Kush e gjeni pari digjet, mo, qarë thua të? Që digjet? Kush e gjeni dytin, qa beri dytin? Digjet! Edhe kërë, në regull, kush e gjeni dytin? Tani, do ma silnja po jo, se guri rand, në vend vetë. Do nusën ti? Po. Do ta sili, mos kime rak. Kurofsh. Vetëm se do ta mbajmë një 3 muaj në tranzit. Se 3 muaj? Po sa? 6. Se 6 e ma? Po sa? 8 muaj? Po pëse 8? Po sa? 1 vit. 1 vit? Po. Po pëse 1 vit? Po sa? Po më shumë e lot, 2 vit. Se 2 vit? Po sa? Që ka të zesi sirenë makinë e këtë? Ere! Pse 2 vit? Po sa? Po sa doni, më vetëm të këthehet!